Jemi rifirë në studio dashumisht dhe jam së bashku në këtë pjesë të dytë me avokatin Eduard Mullaraj. Ne edhe njërë mi mbrëma avokat. Mi mbrëma mjësër. Do të flasim për zhdukjen e 12 vjeçarit Xhevair Gezdari. Kemi nisur një bashkëpunim faljush me Kanadan, pasi familia dyshon se djali mund të jetë birësuar në Kanada. 12 vjeçari u rrëmbye vetëm pak metra larg shkollës së tij të dashur miq për para shumë vitesh, ka ardhur një dëshmi tronditse në emisionin Pa Gjurmë nga një ish oficer policie, se dyshohet se këtë 12 vjeçar, më saktë 12 vjeçarin asaj kohe, e rrëmbyen dy shtetat italian dhe më pas e shitën. Por do ta ndjekim edhe një herë këtë dëshmi rrënqëse dhe rikthehemi në studio. Në vitin 1995, në kohën që u rrëmbye Xhevair Gezdari, gati 30 metra larg oborrit të shkallës, i ka ardhur pranë një makinë ngjyrë zezë, nga ku ka dalë një shtetas i huaj, rreth 38 deri në 40 vjeç. Ai është afruar Xhevairit duke gënjur me çokoladë dhe karamele. Më pas e ka rrëmbyer. Ai që ka marrë Xhevairin ka qenë pjesë e një kompanie private e licencuar në ato kohë nga kompania, e cila do të operonte në Shqipëri. E cila prej disa kosh ishte në periferi të Tiranës në Petrel. Kjo kompani mbante mjetet e tonazhit të rënd në oborrin e shtëpisë së familjes Gezdari. Sipas burimeve që unë disponoj, në dosjen e Xhevairit ishte shkruar se djali ishte mbytur në liçenin afër shtëpisë. Në dosje kishte edhe shumë emra të personave që dyshoi se mund të kishin gisht në zhdukjen e të miturit. Ani që ka rrëmbyer 12 vjeçarin quhet dhe është nga një emër i njohur për mediat italiane dhe në Ballkan për trafikimin e fëmijëve, i cili fshihej pas kësaj kompanie për të realizuar rrëmbimet. Pas dy ditësh nga ngjarja në Petrel të Tiranës, rrëmbehet edhe një tjetër djali, një mësuesje. Kompania ishte në lëvizje nëpër qytete të tjera të Shqipërisë. Sipas dëshmive të mbledhura nga uniformat blu në atë kohë, Xhevair Gezdari është shoqëruar nga dy persona të rritur, të cilët kanë bërë të mundur në kalimin e shtetit grek dhe më pas kanë kaluar në disa shtete tranzit për ta dërguar në shtetin Butan në kufijme Himalajet. Këtu ndodh blerja e qenieve njerëzore, por fati i djalit nga Petrela ishte i tillë që nuk mund të shfrytëzohej për trafik organesh për shkak të moshës, por megjithasa është jetë shitur në shtetin kanadez. Sipas burimeve konfidenciale në vitin 2016, vjen një telefonat nga shteti kanadez për Xhevair Gezdarin, dhe më pas telefonata u ndërpre. Eduard, e rëndë kur dëgjon të tilla dëshmi tronditse? Sigurisht është mjaft e rëndë, sidomos për familjen, që edhe sot për që për i rikthemi kësaj ngjarje, i duket sikur djali i tyre ka humbur dje, ose ka humbur sot. Është vërtet. Dhe pse ka 24 vjet që djali i tyre ka humbur, pra që në vitin 95 që e rrëmbyen, pak metra para se të futej në oborin e shkollës për të vazhduar mësimin, për atë qëllim për cilin ai ishte nisur, që në mëngjes. Ky është oficer policie, i cili ka pasur dosjen e ati 12 vjeçarin atë kohë dhe ka bërë kërkime, pas shumë vitesh vendos të tregoj të vërtetën. Pas i heqë uniformat, heqë uniformën blu nga trupi ti, dorëzon punën, vendos të tregoj të vërtetën, troket në familjen e Xhevair Gezdari dhe i thot prindërve dhe motrës gjithë të vërtetën e dosjes. Në dosjen e tij ishte shkruar sikur djali ishte mbytur, ndërkohë kishte të tjera të dhëna në dosje. Pjesa kishin dy shtetas italian që rrëmbyen djalin. E kaluan në Greqi, më pas dyshohet që ka kaluar në një shtet tjetër. Pjesa e dëshmisë që shumë e zotri është mjaft tronditse, sidomos për vendin tonë është tepër sepse tregon edhe inekzistencën e organeve të policisë, por dhe frikën e tyre për të zbardhur një të vërtet dhe për të treguar një të vërtet, sa do që ka pasur dhe në rallë të policisë njërë shumë të ndeshëm dhe shumë pasionant për punën që bërin. Ky që e ka ardhur dhe ke ju në... Absolutisht, ka ardhur në ambientet e televizionit tonë dhe ka dhënë këtë dëshmi. Ka dhënë këtë dëshmi. A është pyetur në janë organet e policisë? A ka filluar dhe një rihetim i ri për të çështje, sepse janë prova mjaft të therse për të cilat prokuroria duhet të kishte filluar urgjentisht të gjithë hetimin e kësaj çështje. E ripërsërita këtë dëshmi
me një tendencë mbrëmjen e sotme. Pasi prokuroria ende nuk ka ardhur të paktën në redaksinë e emisionit pa gjurmë dhe të pyesi për këtë dëshmi. Pra, kjo tregon pavcin dhe neglizhencë dhe atë mefshtësinë e organeve të prokurorisë, që dhe pse mediat japin ngjarje mjaft rënqelse, mjaft tronditse, prokuroria vazhdon të flejë gjumë, është për të ardhur keq. Në familjen Gezdari ka ardhur një telefonat nga Kanadaja përpara disa vitesh, ku kanë marrë informacion se djali ka përfunduar në Kanada dhe është birësuar aty. Unë dua të rregoj me sinqertë edhe për familjen, që në emisionin pa gjurmë deri më sot nuk ka ardhur asnjë telefonat nga Kanadaja ku të thuhet se Gjevair Gezdari u birësua në shtetin kanadez. Por këtë informacion e kanë familjarët. Ndaj ne kemi nisur tashmë një bashkëpunim me një emigrante shqiptare prej vitesh, ajo shtetas kanadeze, por ka kombësi shqiptare, për të nisur këtë bashkëpunim dhe për ta shfaqur historinë e Gjevair Gezdarit në Kanada, në ato televizionet ku ajo ka bashkëpunim, me shpresën se mund të arrim diku. Po, neve e thirrëm këtë zonjë e cila kemi bërë... Por para se ti të japësh informacion, ju keni bërë një intervistë me këtë zonjë, që do ma thosh edhe njëherë emrin, ma kujtosh? Ira Kurti. E ndjekim në këtë moment e dashur miq këtë intervistë dhe rikthehemi në studio. Qëllimi i takimit të sotshëm me ju, zonja Ira, ishte që ne kemi trajtuar problemin e një shtetasi shqiptar, i cili është rëmbyrë në vitet 1995 në fshatin Petrel të Tiranës. Dhe qëllimi i kontaktit me ju ishte për një bashkëpunim të frytshëm. Pretendohet që është në Kanada dhe me qënë se ju jeni një nga aktivistet dhe një shtetase kanadeze, por edhe adetare. Mënyra se si ky fëmijë është rrëmbyer, do thotë që birësimi është bërë në mënyrë ilegale. Të kundradishme. Të kundradishme ilegale në momentin e pa. Tashi, prap, shteti Kanada, me sa di unë, nuk e pranon këtë lloj ilegaliteti, po sa në një farë mënyrë ato do kenë bërë dokumenta për këtë fëmijë, sikur e kanë fëmijën e tyre, është vetëm një print, nuk e di se çfarë lloje mund të jenë. Sipas gojdhënave, bëhet fjalë që ky fëmijë mbasi është rrëmbyer në orën 10 paradite duke vajtur për shkollë, është çuar në Greqi, në Athinë. Dhe nga Athina pasaj ka vajtur në një shtet afrikan dhe nga i shteti afrikan pasaj ka mbritur në Kanada. Pra, nuk ka vajtur direkt nga Shqipëria për Kanada. Mund t'jetë ndruar dhe atësia dhe amësia dhe datlindja dhe gjitha. Me gjithë, në qosa i është futur në atë mosh të vogël në Kanada, shteti kanadez merë informacione edhe për birësimet. Kështu që kjo pjesë e dosjes që ju keni ngritur me këto raportime, me këto gojdhëna, me çfarë dokumentacioni keni ju, unë them një kopje duhet t'i qohet ambasadës kanadeze në Romë dhe unë nga ana ime do të bëjnë ndjekin në vetë kur shkoj në Kanada me agjensin që të marrë një informacion më të sakt nga agjensia birësimeve. Ne duam që dhe foton e Gjevairit asaj poshe, ju ta publikoni atje ku keni mundësi. Pa tjetër. Besoj që në qofse ai është ka mbritur gjallë në Kanada, do jetë një mënyrë më e lehtë për juve për ta gjetur. Zakonisht fëmijët kur bën 18 vjeç në Kanada dalin më vete, jetojnë më vete, me shkojnë në universitet ose edhe janë të regjistruar takt në numerator telefoni. Nuk del asnjë lloj rekordimi me këtë emër. Kështu që unë kam dyshimet e mia që ai ndoshta nuk mban këtë emër, pse ky është një problem shumë sensitiv. Dhe besoj që kooperimin do të jetë maksimal edhe impenjimi. Faleminderit që pranuat të bashkëpunoni me ne për këtë çështje. Me kënaqësi. Unë e falenderoj Ira Kurti, që kam rritur tashmë në Otavë të Kanadas me dosje që ju përgatitët për Gjevair Gezdarin, e cila do të nisi tashmë kërkimet në Kanada, pasi familia vazhdon të besoj që ai ndodhet aty. Ne, për hir të së vërtetës, ne kemi filluar lëvizjet në Kanada, duke çuar informacione në disa linja atje,
me qëllim për të grumbulluar, sepse atje është më e lehtë për të marrë informacionin, pasi gjithçka është e dokumentuar. Dhe nëse ky shtetas, Gjevahir Gjezdari, që pretendohet që ka mbritur në Kanada, shumë shpejt ne do t'japim edhe si arritjet e mira nëse do jetë në Kanada apo jo. Dhe kjo do ishte... Nuk e di, këtë bashkëpunimi me këtë zonjë mjaftë të nderuar, do të na ndihmojë jashtë mase për të dhënë përgjigjen që dhe për të qetësuar familjarët pasaj që është apo s'është në Kanada. Unë të falenderoj avokat që bëre të mundur që emisioni Pa Gjurmë të bashkëpunoj me këtë zonjë, pasi ne kemi dhe dy histori të tjera në shtetin në Kanada, që janë persona të humbur, realisht histori të cilat do t'i trajtojmë në ditët në vijim dhe do nisim kërkime tashmë në Kanada. Patjetër, bashkëpunimi me ne tashmë i kemi ngritur urat e bashkëpunimit me zonjën Kurti, e cila ka bërë punë të rëndësishme në këtë vend. Dhe është aftë për të kërkuar. Është një nga intelektualet e brillante, do të thosha që e do këtë vend me shpirt. Por që fatkeqësisht nuk e kemi këto. Ajka ka ikur nga Shqipëria. Ikën Ajka. Të falenderoj, avokat. Na ka gjelur pak minuta dhe të dashur miq, në këto pak minuta do të prezantoj vetëm dy pasaporta televizive. E para pasaport është Elton Hasa, një 35 vjeçar që ka humbur çdo lloj kontakti me familjen në 3 qershor të vitit 2011 nga Shkupi i Maqedonisë. Regjia në këtë moment do të japi fotot e tij. Ne po i japim edhe një herë këtë pasaport pasi kemi marr disa informacione, jemi duke i verifikuar dhe urojmë dhe besojmë që jemi vërtet në gjurmët Elton Hasës. Jeni duke parë fotot e tij, është 35 vjeç sot. Kontaktin e fundit e ka pasur në 3 qershor të vitit 2011 nga Shkupi i Maqedonisë. Ka dërguar një mesazh babait të tij që ka mbritur shëndoshëmi në Shkup dhe do t'ju kontaktoj së shpejti, por prej 3 qershorit të vitit 2011 nuk dihet asgjë për fatin e tij. Dhe në momente do të lidhe me gazetaren Ledina Jakimi, e cila dhe ajo do të prezantoj pasaportën e fundit për mbrëmjen e sotme. Mirëmbrëma, Ledina. Mirëmbrëma, Odeta. Në mbylljet e emisionit do të prezantoj pasaportën e Erges Rapaj, 27 vjeçarit nga Tepelena, që ka humbur çdo kontakt me familjen me datë 23 janar të vitit 2016, po nga Tepelena. Erges ti ka humbur në një mënyrë shumë misterioze, pasi kishte dal nga burgu, pak ditë para se të humbej, ai kishte dal nga burgu për kultivim të lëndëve narkotike, ku edhe ishte dënuar 4 vite, po nga amnistia ai del më herët. Dhe me datë 23 janar të vitit 2016, ai po rrinte qetësisht në shtëpi, pa pas do më thënë familja ka shpjeguar se ai nuk ishte asnjë shqetësim. Del të pije një cigare dhe humb çdo kontakt me familjen. Pra, ka qenë data 23 janar, Ledina, e vitit 2016. Po, Odeta, sa po kishte lënë qelinë e burgut, ishte rikthyer në familje. Po, Odeta, sa po kishte lënë qelinë e burgut, ishte data 23 janar e vitit 2016. Ai del jashtë në obor për të pirë një cigare, dhe hum zhduket në mënyrë misterioze. Nëna e tij del për ta thirrur, por dëgjon vetëm zilen e telefonit që binte nga jashtë gardhit. Që dishohet që mund të qenë telefoni i Ergestit, po, që dikush e ka marrë telefon dhe ai është larguar. Po, Odeta, dyshohet që e ka marrë dikush në telefon dhe është larguar. Në moment nuk dihet më asgjë për Ergestin. I vetëm informacion që familja e tij ka marrë në atë kohë ishte nga një person që e njitë Ergestin, i ka pohuar familjes se Ergestin e ka parë të hypte në furgonin e Delvinës, i cili ishte me destinacion. Por informacione kanë ardhur në familje, janë verifikuar dhe realisht nuk kemi të bëjmë Ergestin. E ende rezulton Ergest Rapa i humbur për familjen, Ledina. Unë të falenderoj që ti mbrëmjen e sot me prezantove historinë e këtij 27 vjeçari dhe regjia e dha pasaportën e tij. Kush ka informacion le të kontaktoj në dy numra tan telefoni, dashurmi që ndodhen poshtë ekranit tuaj, dy numra telefoni që janë hapur 24 orë, por dhe të na shkruani dhe në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurmë Reports TV. Të falenderoj, Ledina. Faleminderit, Odeta. Të falenderoj, avokat. Faleminderit. Kemi ardhur në fund. Të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për mbrëmjen e sotme. Bash do takohemi të hënën, mos harroni, ora 19 vetëm këtu në Reports TV, në këtë studio ku kërkohen njerëz që kanë humbur çdo lloj kontakti me familjarët. Natën e mirë bashkë.